E marta ka nisur me aksidente në qytetin e Shkodrës, ku brënda pak orësh janë regjistruar dy të tillë. Aksidenti i parë u shënuar në Beltoj, ku një makinë tip Volkswagen me targa Kosovë është përplasur me një Benz në ngjyrë të zezë. Si pasojë aksidentit, dy persona janë plagosur, të cilët momentalisht ndodhen në spitalin e Shkodrës për të marrë mjekimin e duhur. Vetëm pak orë më vonë, policia e Shkodrës ka njoftuar për një tjetër aksident, të ndodhur në dalje të qytetit të Shkodrës, ku një iri ka plagosur një 93 vjeçar, i cili ka përfunduar në spital në gjendje kritike. Policia bën me dije se rreth orës 10 të mëngjesit, janë njoftuar se në aksin rrugor Shkodër-Lezhë, tek lokal Freskia në dalje të qytetit, kishte ndodhur një aksident. Menjëherë kanë shkuar shërbimet e policisë ku kanë konstatuar se mjeti me targa AA-616FL me drejtues GD24 vjeç banues në Oblik ka përplasur këmsorin SB 93 vjeç banues në Zus, i cili ndodhet në gjendje kritike për jetën. Drejtuesi i mjetit u shoqërua në ambientet e komisariatit të policisë Shkodër për veprimet të mëtejshme dhe sqarimin e rrethanave të aksidentit.